Grupi Parlamentar i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës sapo e përfundoi një takim edhe jemi të obligum qytetarëve të Kosovës me jau thonë një të vërtetë se çka është tu ndodhë në Kuvendin e Kosovës sot, mirëpo edhe në ditët që i pamë deri më tani. Fillimisht, ora është tash 3:25, ende asnjë grup parlamentar nuk ka marrë asnjë informacion se a do të mbahet seanca për zgjedhjen e presidentit, përderisa kanë mbet edhe një ditë. Qytetarët e Kosovës duhet ta dinë se përgjegjësia për zgjedhjen e presidentit fillimisht i takon partisë parlamentare që i ka fitu 51%. Për këtë 51%, për këto 66 vota e ka marrë qeverinë me 19 ministri dhe ata janë tash në punë. Nuk i ka 80 vota me bo presidentin dhe në mungesë të 80 votave nuk ka ndodhë një proces politik për të zgjedhur një kandidat konsensual. Pse s'ka ndodhur? Ne kem ditë kur është afati i fundit kohor. Dhe nuk ka ndodhur asnjë tryezë politike serioze për me diskutu profilin e një kandidati potencial për president konsensual, për vendosjen e emrave të subjekteve politike dhe pastaj për dakordimin e dy apo tre emrave të cilat kanë mujtë me shkue në votim. Kjo nuk ka ndodhë, ka ndodhë disa takime që kanë qenë, siç e keni pa, një me një, në mënyrë jo transparence, pa llogaridhënie politike. Diskutimi dhe prezentimi para mediave ka qenë i ndryshëm i kryeministrit Kurti, i liderëve të partive që kanë folë, dhe sot jemi në një krizë serioze të shtetit të Kosovës, në një krizë cilën me vetëdije apo pa vetëdije, shumica parlamentare don ta dërgon vendin në zgjedhje. Ky eksperimentim nuk është duke ardhur vetëm si rezultat i një qëndrimi politik, po i një eksperimentimi të skajshëm të afateve kohore, të cilat ne si Aleancë për Ardhmëri të Kosovës i kemi adresuar me 21 janar në një letër që i kemi dërgu kryetarit PDK-s dhe kryetarit të LDK-s, ku kemi parapa një situatë ku do të diktohet një agjendë dhe ku do të vim në një situatë që kemi ardhë sot. Mungesa e procesit politik për t'i dhënë Kosovës një president apo presidente i fakturohet vetëm një identiteti, vetëm një partie politike. Ajo është partia që i ka fitu zgjedhjet, që edhe derisa po flasim, nuk e ka vendos një emën, nuk e ka vendos një numër të kandidatëve, por rren e mani amulli një shtet, një Kosovë. Kudo që të ecim në rrugë, sa herë që të vi unë si kryetari i grupit parlamentar knej, pyetjen e parë që e kam, Allah hile besnik, çka po bohet? E unë po ju thom çka po bohet. Është një puç i cili po i instalohet Kosovës përmes një papërgjegjësie të plotë politike të një shumice parlamentare e cila synimin e vetëm e ka që ta zapton edhe njëherë institucionin e presidentit të Kosovës dhe në tri institucione të mos ketë llogaridhënie, po llogaridhënie të jetë në një vend, tek një parti. Kjo situatë duhet të tejkalohet, mirëpo, siç shifet, nuk ka vullnet dhe siç shifet, do të vijmë në një situatë ku tendencat janë qarta, shumë qarta, ku një mosmarrëveshje, një ngërç politik, dëshiron të kthehet në një interpretim kushtetues vetëm e vetëm që të zvarritet procesi. Kjo duhet ndalet, ky vend ka dhonë shumë për me ardhë në këtë liri e në këtë shtetësi, kem pas shumë vujtje dhe me ardhë në këtë ditë e në këtë derexhe, për secilin prej nesh është e paspjegushme. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, siç e dini, nuk ka qenë e përfshime në këto konsultime, mirëpo gjithmonë kem qenë të hapur të diskutojmë se si o mënyra me dalë. Ne me numrin e votave që e kem, nuk kemi mujtë me dhonë një zgjedhje. As përmes një kandidature të përbashkët që s'ka ndodhë, mirëpo as në një situatë caktume. Mirëpo jem këtu me i qëndru besnik. Besimit qytetar, me i qëndru besnik vendit dhe me thonë të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Tendenca është e thjeshtë, është që një ngërç, një mosmarrëveshje politike, një tendencë me e marrë dhe pushtetin e presidentes, presidentit Kosovës, me e kthy në interpretim kushtetues dhe me vazhdu zhagitja, diskutimet se kush ka të drejtë. Ju faleminderit. A do të merrni pjesë në seancë ose në votim apo kjo do të varet prej kandidatit? Në cilin votim? Për president. Për cilin president? Po për cilin president? Për cilin kandidat? Po qysh mujmë na, a e kuptoni ku jem? Këtë po, po munona me jas. Po, shiqo, ajo që ne bojmë si parti politike, ne mundohem t'i spjegojmë qytetarëve të Kosovës të vërtetën. E vërteta është që nuk ka kandidat e as kandidate për president, nuk është Vjosa Osmani kandidate, nuk është asnjë kandidat, ka vetëm spekulime dhe situata hipotetike. Qysh ka mundësi me ardhë Kosova në këtë derexhe, hala me fol, kush o kandidati a kandidatja për president? Qysh ka mundësi mos me di qytetari i Kosovës që ka votu në 28 dhjetor mos me dit ende tu e ditë që kena marrë në këtë ditë. Domethënë, kjo situatë hipotetike vjen me një qëllim, me e vazhgit, me e vazhgit, tu e pa mundësin që opozita do të mund dorëzohet dhe do të shkon në zyre një person me librezë, se u tha që s'do të ketë me librezë, por një person me identitet politik. Kjo nuk ndodh. Zgjidhja është dashtë t'jetë, tash nuk e di a mund ndodh kjo. Po zgjidhja ka qenë shumë e thjeshtë, Flamur. Ndërtimi i një procesi politik, ku krijohet një tryezë e partive parlamentare, ku vendosen kriteret se kush dhe cili profil duhet të jetë kandidati konsensual, për shkak se s'ka numra një parti me i bo. Ata kritere pastaj e kishin detyru partitë politike me i vendos kandidat mbi atë kriter, po e thom kushtimisht. Në rastin e parë, kriter kish qenë mos me qenë dikush kryetari i një partie politike kandidat për president. Menjëherë ish largu ai person. Ose një person, nër po thom 35 vjet apo 40 vjet, ish largu si kriter. Ose dikush që ka majt poste publike. Pra kjo është procesi politik, procesi politik ndërtohet në mënyrë transparente, ku diskutohet në mënyrë të qartë, ku vendosen parametrat e saktë, e jo duke u mshef qysheve, skajeve, e në takime një me një, e pastaj me dalë me thonë, u takum s'ka emën. Apet, u takum nuk ka emën. Çka folët, folëm për emën, nuk ka emën. Qysh mundet me ardhë Kosova në këtë ditë? Këtë ja u thot Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, ne jemi këtu në kuvend, presim, a do të ketë kandidat, presim kush do të jetë kandidat, presim çka do të ndodhë, me marrim vendim, na s'mujmë me marrë vendim hipotetik, për shkak se vendimi hipotetik është tradhti ndaj besimit qytetar. Vendimi hipotetik është tradhti e drejtpërdrejtë ndaj votës. Këto nuk e bën Aleanca, Aleanca është këtu, me jau thonë këtë vërtet. Nuk ka të vërtet tjetër, çfarëdo të vërtete tjetër, mundet me qenë vetëm kamuflim. Nuk ka vullnet me vendos një kandidat konsensual, kandidat i cili do të mund të përfaqësonte popullin e Kosovës, kandidat i cili do të zhbllokonte. Tendenca është ngërçin, mosmarrëveshjet politike me i kthy në interpretim kushtetues. Ju faleminderit.